Policia kufitare është kontakti i parë dhe i fundit i çdo udhëtari me Shqipërinë, ndaj duhet të garantojmë që mirësjellja dhe buzëqeshja e tyre të jetë përshtypja çdo udhëtari. Ky ishte mesazhi ministrit të Brendshëm Tauland Balla gjatë takimit me punonjës të policisë vendore dhe asaj kufitare në portin e Vlorës, teksa mbërrinte tragedi i parë i ditës. Gjatë këtij sezoni turistik ne presim një numër të konsiderueshëm vizitorësh. Na duhet të garantojmë që çdo pushues të ndihet i sigurt në çdo pjesë, në çdo breg të Vlorës dhe deri në Sarandë, duke garantuar që shkelësit, kryesisht me mjete motorike ujore, të mos i afrohen për asnjë moment plazhe. Është shumë e rëndësishme për të garantojmë që perimetri i sigurisë pranë çdo plazhi të respektohet. Drejtoria vendore e policisë Vlorës, e cila ka një detyrë të rëndësishme për të garantuar mbarvajtjen e këtij sezoni turistik. Ministri Balla kërkoi rezultate konkrete në luftën ndaj çdo lloj paligjshmërie dhe çdo forme kriminaliteti, teksa premtoi dhe rritje të pagës për çdo punonjës policie. Kam shumë besim që gjithë ajo punë dhe eksperiencë e fituar vitin e kaluar të vazhdoj të konsolidohet edhe gjatë këtij viti me rezultate konkrete sa i përket luftës kundër çdo lloj forme kriminaliteti. E vërteta është që çdo ditë po konsolidohet mbështetja e qytetarëve ndaj policisë shtetit. Dhe po ashtu t'ju garantoj që më shumë do vazhdojmë të bëjmë sa i përket trajtimit të duhur financiar. Kemi filluar tani me korrikun, kemi një rritje të pagës, por që ju garantoj që do të vazhdoj të bëjë edhe më shumë sa i përket këtij trajtimi dur financiar të çdo punojësi policie. Drejtuesi lokal i policisë bëri të ditur se janë marrë të gjitha masa që në Vlorë të zhvillohet një sezon i qetë turistik.